Këtë të njëjtën të 23 marsit ka nisur muaj i shenjtë Ramazan. Për besimtarët musliman, ky është një muaj i bekuar gjatë së cilit praktikojnë agjërimin, por edhe adhurime të shumta ndaj Zotit. Në kuadër të nisjes së muajit të madhërisëm Ramazan, besimtarët musliman kanë përcjellur urimet e tyre për më shumë begati, mirësi e mirëkuptim të ndërsjell, teksa hynë në xhami për të falur namazin, e njëkohësisht janë agjërueshëm. Ata vënë theksi në përmbushjen shpirtërore që u fal ky muaj. Është muaj në cilin ka zbritur Kur'ani, është muaj në cilin njerëzit sakrifikojnë për të korrur shpërblime. 10 ditë e para janë mëshirë, të dytat janë falë gjinapesh, të tretat shpëtim nga zjarri i xhenemit. Çfarë përmbushje shpirtërore ju sjell ky muaj? Çfarë ndjeni ndryshe nga muajt? Një kënaqësi jashtëmase. E di si themin, sa shpëtiku mashallah. Për besimtarë musliman urimi më i madh i imi është që të gjithë muslimanëve të apranoj agjërimin për shumë vjet e gëzuar muaj Ramazani, muaj madhnushëm i Ramazanit. Elhamdulillah që na ka bë Allahu prej muslimanëve, që na ka bë Allahu prej besimtarëve musliman. Ju uroj gjithë besimtarëve musliman një Ramazan të lehtë, të pranuar, të bereqetshëm dhe ju uroj popullit shqiptar ditë më të mirë. Është muaj kur besimtarët tentojnë të bëhet njëri më i mirë, të gjej paqen me veten, paqen me Zotin dhe paqen me njerëzit. Këtë vit, muaj Ramazan përfundon më 20 prill, ndërsa falja e fitër Bajramit bëhet më datë 21 prill.